Mirëmëngjes shikues të nderuar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 8 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në fshatin Deve të Gjakovës është ngritur kampi në kuadrë të ushtrimit më të madh ushtarak Defender Europe 2023. Aty ka zbarkuar edhe kontingenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ata ju bashkuan trupave të FSK-s dhe ushtarëve të Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut, të cilët do të jenë pjesë e këtij ushtrimi. Pjesëmarrja e mbi 1300 ushtarëve të FSK-s në këtë ushtrim është pjesë e përpjekjeve për të aftësuar personelin ushtarak në kryerjen e detyrave të mbrojtjes dhe ngritjen e kapaciteteve të mbështetjes. Bashkëpunimi në fushën e mbrojtjes u ka ofruar krerëve të Kosovës edhe ministri i Mbretërisë së Bashkuar për forcat e armatosura James Hipi. Gjatë vizitës në Kosovë, Hipi ka atakuar krerët e shtetit, presidentin Osmani dhe kryeministrin Kurti, ndërsa njoftoi se Britania e Madhe do ta zgjan pranimin e saj në KFOR edhe për 3 vjet. Ministri britanik foli edhe për situatën në veri të vendit, për çka tha se do të vazhdojnë të drejtojnë çështjet e sigurisë për të siguruar që qytetarët të kenë lirinë dhe sigurinë brenda kufive. Kryetari i Kuvendit Glauko Njufca ka thënë se për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe nuk duhet të ketë dhe as nuk ka kushtëzime për Kosovën. Sipas Konjufcës, vendet e Kuintit kanë thënë se nuk ka asociacion pa u kthyer serbët në institucione. Ai u kërkoi sqarime nëse kanë ndryshuar qendrim. Unë kam dëgjuar vendet e Kuintit që kanë thënë që nuk ka asociacion pa u kthyer serbët në institucione. Le të na tregojnë a e kanë ndryshu këtë qëndrim vendet e Kuintit a jo, ju lutë. Pyrsni edhe ato, nëse e lexoni me vëmendje, sekuencimi i marveshës, dhe më dhonë hapat si pas kohës, që shënë të parapar, janë vetëm ata që fillojnë pas neni të dytë. Pra ka sekuencime për aspektet tjera. Neni i dytë, i marveshës hen fuqi në momentin kër palët pajtohen për marveshën. E cili është njëni dytë që shtetet funksionojnë si shtetet sovrane me të drejta reciproke dhe njëra tjetërës. Serbia është duke e sfiduar këtë. Pra, po i mbyllë sytë dhe po bëtë si ku nuk kanë duhet dhe razgjo me këtë marveshje. Po të mos ishte njëni dy që do të hyjnë fuqi me njëherë, kërë ministri Kurti nuk do të ashtë kishtë në shu këtë marveshje. Nëse e marveshje do të fillante me asociacionin, qeveria jo nuk do të ishte interes të në shu në atë marveshje. Atë marveshje e kanë nënshkru për arsye se thuhet që neni dy hen fuqi në momentin kur të palët pajtohen. Dhe ndoshta kjo është edhe arsye pse fuqishi nuk e ka qitë në shkrimin. Nështa pikërisht që neni dy. Organizata Freedom House thot se ndikimi luftës në Ukrainë si pasoj agresionit rus undje gjatë vitit të kaluar në 29 vendet nga Evropa qëndrore në Azinë qëndrore që analizohen në raportin e saj vendet në tranzicion. Sipas raportit, Kosova shënoi një përmirësim të lehtë nga 3.25 vitin e kaluar në 3.29 këtë vit. Marrëdhëniet e tensionuara prej kohësh mes Serbisë dhe Kosovës vazhduan të minojnë përparimin demokratik në të dyja vendet, edhe pse në aspekte të ndryshme theksohet mes të tjerash në raport. Kuvendi i Kosovës mban sot seancë plenare me pikat e papërfunduara nga seancat e kaluara. Mes të tjerash do të votohet në parim projekt ligji për shëndet riprodhuese dhe fertilizim të asistuar mjekësor, shqyrtimi projekt ligjit për lirinë fetare në Kosovë, si dhe themelimi i komisionit hetimor parlamentar në lidhje me rastet e dhunës seksuale dhe dhunës në familje në Republikën e Kosovës. Pas disa orë kërkimi është gjetur paraditën e djeshme trupi i pajeti 4 vjeçarit nga fshatja Krashtice Bushtris. Ai është gjetur disa kilometra larg rrjedhës së këtij lumi në fshatin Bukosht të Bushtris. Sipas policisë, trupi është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore, ndërsa hetimet fillestare thonë se viktima bashkë me një moshatar kanë qenë afër zonës ku dyshohet se ka rënë në kanal.
është ndaluar për 48 orë drejtori vizametrik për shkak të mos ekzekutimit të vendimit të gjyqësorit. Prokuroria themelore në Prishtinë ka njoftuar se në kuadrë të hetimeve, prokuroria shtetit pas marrjes së deklaratës nga i pandehuri S.O, shtetas turk drejtori këtij subjekti, me akt vendim mbi ndalim e ka ndaluar të njëjtin në kohëzgjatje prej 48 orësh për shkak të veprës penale mos ekzekutimi i vendimeve gjyqësore. Përndryshe, gjykata komerciale ka marrë vendim që kompanisë vizametrik ti ndalohet që ti detyroj aplikantët të paguajnë shërbimin postar për kthim të pasaportës kur aplikojnë për viza në ambasadën e Gjermanisë në Kosovë. Të nëruar shikues, ishim këto të gjitha informacionet e përgatitura për këtë edicion të lajmeve, bashkë do të takohemi në edicion në rësnant. Faleminderit për vëmendje, mirë pafshim.